ra, sepse ka të bëj me një ligj të asistuar. Propozimin e nën kryetarit, demokratët e quajtën jo të sinqert. Për deputetët e djathtë, kërkesa Alfred Pezës për të rithirur ekspertët e huaj në amendimin e ligjit për mediat audiovizive është jo serioze. Pikë parë duhet vinë nga ju, duhet vinë nga kryetari i komisionit, dhe është ai që dërgon letra të tilla dhe merr përgjigje të tilla. Sepse personalisht mund të japim propozime për letra Obamës, letra tjera, nuk është serioze. Mungesa e seriozitetit ka ardhur pikërisht nga kryetari i komisionit, i cili në mënyrë personale ka dërguar letra. Dhe sekretari përgjithshëm i Këshillit të Evropës, zoti Jagland, në letër thot që ne jemi gati të asistojmë, siç kemi bërë gjithmonë gjithë vendet anëtare, siç kemi bërë dhe më parë, por kërkesa nuk duhet të jetë personale, duhet na vi nga parlamenti. Ju kishit tentuar për ta kaluar ligjin që në datën 6 shkurt. Ishte insistimi jonë si opozit, insistimi dhe i kryetarit komisionit, që do thoja, kryetari komisionit vërtet quhet Gens Polo, por vepron si institucion. Dhe letrat nuk i drejton thjesht në emrin e tij personal, si deputet thjesht i parlamentit, por i ka drejtuar si kryetari komisionit parlamentar të medias dhe shqetësimi është institucional. Socialistët i kërkuan kryetarit të komisionit Gens Polo që të mos dërgojë shkresa në institucionet europiane pa u konsultuar më parë me ta, por sipas Polos gjithçka ka qenë zyrtare dhe për korrespondencat është informuar edhe kryeparlamentari Meta. Nuk e thot ligji që kryetari ka të drejtë drejtohet institucioneve për kryetarin, edhe kryetari mund të ketë fjalën patjetër, nuk ka drejt kryetari të drejtohet institucionet tjera pa u konsultu këtu. Letra në përgjithësi sot te kërkesi po ja bë komisionit, si deputet mund të drejtohet çdo lloj institucioni personale, po po ja letra në emër të komisionit. Letra personale mund t'i dërgosh kujt të duash, edhe Obamës po desh. Por jo letra personale. Dhe ka qenë kjo mungesë sinqeriteti në komunikimin me ndërkombëtarët dhe me të gjithë organizatat që asistojnë perimtarin dhe monitorojnë. Atëherë pse ju e tërhoqët amendamentin? Pse tërhoqët amendamentin, më kush ka thënë? Jo, pse? Është shtyr. Por t'i dhënë mundësi, kërkesës tuaj për asistencë teknike. Unë këtë letër ja kam bërë me dijeni kryetarit të kuvendit. Kështu që çfarë ju pretendoni për shkeljet rregullore, apo mos sinqeritet, është një banalitet i radhës që unë do të doja të mos përsëritej në mbledhjet e komisionit tonë. Kryetari i kuvendit na ka përcjellur ne si komision dhe letrat e mia janë qarkulluar se cili për jush ka marrë dijeni. Dhe në momentin që unë ka marrë letra nga Vjena, pra ose Beja, apo nga Brukseli, Komisioni Europian, me njëherë i kam qarkulluar tek ju. Nuk e di nëse edhe nën kryetare që ka marrë gjithashtu një letër paralele, e ka bërë një të njëjtën gjë, por kjo është e parëndësishme. Gjatë njëtës mbledit, deputetët diskutuan me dyrë të mbyllur ambi procedura që të ndishen për kandidatët si antartë të bordit drejtues të RTS-s. Pas 3 orësh debat, nuk u arrit një marrëveshje. Ky diskutim afroi 3 alternativa nga ana e majorancës, si mundësi që brënda hapsirave ligjore të operohe në mënyrë më të thjeshtë, në mënyrë që produkti fundor për 10 antarët të ishin më të mirët e mundshëm nga 57 kandidaturët që janë ofruar deri tani, ndërkohë që propozimi i opozitës ishte që të kishte një numër më të ngushtuar kandidaturash për të përzgjedhur për të nxjerrë 10-ën finale. Gjë që nuk ishte brenda hapësirës dhe frymës dhe gërmës ligjit dhe nuk u planua. Ndërsa nga gara për kryetarin e bordit drejtues është tërhequr Ylli Pata, gjë që rihap procedurën nga fillimi pasi ligji kërkon të paktën 4 kandidatura.